Da ik nas. No! Ana aber eda. Ana ini da sa eja je djelne. Den schöne Dame da. George! It's my drink. George! My drink. George! Oh, wow! Kem hat am Stolpio? Man hat Chineo! Oh, wow! Over there! Okay. Wow! Hey, Jack, Jack, Jack! Long time faster, no! I should mach, no! Ah,
ma një ki ko mon ka lëmshi të boj Pa boj Pa bala, ja vë ka lëmëllë në stuar Stuar, pa boj, pa stuar Po do këllëu, asha ndu në pojtë atër Me në shiesh, me në min hoj rrinë lëk A vëtë atër lëkë në boj Vëtë atër më shurë më në wisk Ma të zëmesh në Ana ma shë pa të edhe ma Ana ma shë Nina në gjëmije Ha, ti që mi o kërë? Na në gjëmije Ha, me në kërë kërëra Ti që mi o kërëja Ha, në fësi që qëkës, a shëmë fëtë atë të rëmë uë Gjoj, ba shë e qëkë kërë o Me në do një fëmë, a shë atë të rëmë uë Me në do një fëmë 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 Atron, puta, atron, boj! Es boj, atar, boj! Saj, boj, atar, atar! Boj, pushka, pritua! Boj, boj, pa në otje, ta lebe! Boj, boj, boj! Boj, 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 atar! Alma! Dej, wahda le den ketem! Anaylik. Respira, ma kojtë shajnë të. Po, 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 po,